Allahu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Lezat mu thra salam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne ligjrat ne kët këshill, s'po them ligjrat, edhe këshillën pasaj do të ndaj disa nga gabimet edhe keq kuptimet e agjëruesve në muajin e bekuar Ramazanit. Ne dim se Ramazani është një prej shpërblimeve, një prej adhurimeve shpërblimit të cilave nuk e din as kush tjetër pos Allahu xhalla shanehu edhe ka veçu veç me veç për veten e tij megjithatë ai mund të dobësohet edhe mund të zhduket si shpërblim për shkak të disa keq kuptimeve të cilat ose disa gabimeve të cilat ne mund t'i bëjmë për këtyre keq kuptimeve dhe gabimeve të Ramazanit do të përmendisin vimë. e para agjërimi thjesht për traditë familjare ë edhe për turp nga të tjerat, kjo është një jet i gabuar që ta gjërash, dhe më thotë, thjesë se familja po qërën kretë në sëfyrë, ta gjëraj e dhonë, ose marë e mësë me a po a gjëraj e dhonë. Në malë këto jenë, ndoshta shka që në por nuk duhet tjetë një jet i thjeshtë për këto qëllimet, lartë për mandra. duhet gjërimi do tjetë vëtëm për Allahun, nga se nga se thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam men sa ramadanin imanan wa ihtisaba gufira le huma e teka dhe me mindhemi. Kusha gjëran Ramazanin me iman dhe me shpres në shpërblim të Allah. Pra, thjesht jeshtë gjëran me iman, me bindjen Allahun, jo, për tradit ose për diqka tjetër. Pashtu, shpresen shpërblimin Allahut gjëleshanu. Pra, tëtë të me shpresu shpërblimin, jo me ban jetë hajtë familja pa gjërojnë hajtë për dijetë të dobësojmë hajt për e, qëllime shëndetësore. Kret këto vjen në radhë të dytë, ama në radhë parë duhet për izat Zotit me bë Ramazanin. Gjithashtu keç kuptim i Ramazanit është edhe agjerimi i jashtëm e jo agjerimi i zemrës i shpirtit. Pra shohim disa njerëz që largohen nga ushqimet, largohen nga pijet, largohen nga gjërat që e prishin agjerimin fizik, mirë po nuk largohen nga disa haramet të cilat janë ana shpetror dhe psichike e njerit. Për shambullë, nuk e lën gënjeshtrën, nuk e lën të punuarit me të. Thot për jamrejve sallallahu alai sallam, men lëm jeda qaulat zuri vë amale e bih, felej se lillahi hajëtun e një adaa, ta amë hua sharabe. Në hadithin e sakë, thot kush nuk e lën gënjeshtrën dhe të punuarit me të, s'ka nevoj Allahu për këtë agjërim ti personit që pra ushimin edhe pijen. Për prandaj edhe duhet me pas kujdes me përmirësuarën e brendshme. Na shohim që njeriu nuk kanë edhe nuk bën mirë, po në anën tjetër gënjen, në anën tjetër bart fjalë, në anën tjetër shpif, në anën tjetër në nënçmon njerëzit. ë uh, shikon haramin, flet haramin, shikon haram. Uh, e tjera të tjera gabime të cilat nuk duhet t'i baj. Pra kjo është keq kuptim e xherimit. Nuk është xherimi thjesht me lën veten pa bukë pa ujë, por me eduku veten që ana shpirtërore të mbizotron njeriu në, në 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 këtë anë. ë Gjithashtu prej gabime është edhe lodhja dhe dorëzimi pas disa ditëve agjerim. Shohim se në fillim marrin turr njerëzit u në xhami, me agjëru etj etj, me kalimin e 10 ditëve të para fillon vetëm numri me ra, e në 10 ditë të fundit akoma bën më tepër, anadim se 10 shi i fundit të Ramazanit është më i vlefshëm se të gjitha ditët e tjera, se këto 20 parat. Gjithashtu në 10 ditën e fundit është edhe nata e Kadrit, që është më e vlefshme se i muaj vetëm Allahu pra den vlerën e saj as kusht tjetër. ë Shohim pra se njerëzit do psojnë në këto net e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë inna mal a'malu bil khawatim punës që përblehen sipas fundit të tyre. Prandaj edhe nëse fundi është i dobët i këtyn e punëve, edhe njeriu mundet mundet e, me humb shpërblimin, prandaj e, të kemi kujdes mos ta humb ky shpërblim. Gjithashtu prej gabimeve të agjëruesve është edhe se për veprat e tyre të këqija i alon fajnë Ramazanit. Pra, e shojmë dikën është në rëvozu, tjetër bërtet, diku tjetër den nga veti ati edhe që ka thëtë mos më gucë një mu, se unë jam agjerushëm. Ramazani ka fajet, po në se s'kum cigare, ose jam unë për buk edhe i alen fajet Ramazanit për veprat e këqija tia të këqija qoftë do të thon me me fizikun e vet, qoftë me gojën e vet që i, i flet edhe i bën ato ato vepra. E përkundrazi, Ramazani është ai që të përmirëson edhe duhet me të përmirësua jo më alon fajet Ramazanit, sepse Allahu Azza Jalla ka dërguar Ramazanin për me na bëm atë devotshëm. të tattaqun te që të shtohet devotshmëria, pra të ndalet goja, të ndalen shpifje, të ndalen vepra tek xhia, jo pra Ramazani me të përmirësua, jo me të bë thjesht ti më me mendu se ai po të prish ty më shumë. Po ashtu pejgamberi sallallahu alajhi ka këshilluar që nëse dikush të ofendon ose dëshiron më u kacafyt me ty, ti më i thonë jam njëri që agjëraj, pra unë jam agjërushëm, unë jam agjërushëm, unë jam agjërushëm, të gjerë me i thonë, edhe kështu me u largu prej kacafytjeve, e jo me bon kacafytje edhe qka me jalon fajn Ramazanit. Gjithashtu prej gabimeve të agjëruaz vashtë që nuk janë ngajhojnë fmit të tyre ma agjërem, duhet me eduku fmit para moshes pubertetit që të agjërojnë, edhe kështu dal dhe nga dalë ata me u eduku, qoftë edhe duka agjëru gjysmën e ditës, pra nëzit që t'a agjeron djali vajza moshës 70 vjeqare, ani kur të ashe që është lodhë, në dëmë dhe të ora në dy, leta prishë agjerimin, s'ka problem, nesër apet vazhdo në agjeran deri në ora 2, deri në 3, një ditë gjusë dite, një ditë gjusë dite kështu me radhë dhe më thonë dhe dal nga dalë, po në ashojmë se e, ka, ka neglijim, ka anashkallim të kësaj pike nga disa, nga disa prinderë. Pashtu po prej gabimeve të agjëruzve është edhe të primi ushqime, ku na shohim se në jashtë Ramazanit për shkakun nuk e kemi standard ditor me ngrohtë dy herë ditë ambëlsira. E përkundër në Ramazan e shohim se edhe iftarë dhe syfyr njerëzit angazhohen me e, përgaditjet ambëlsirave edhe i japin shumë rëndësi në sa vrejmë nëse nëse në ashtë Ramazanit për shambull hargjën 100 euro në shqim, për familje shambull e mora shumë në 100 euro, tash në Ramazani hargjën 200 euro, ose hargjën 300 euro. Kjo dënë thotë, kjo është gabim se Ramazani ka ardhë që me e thynat me ndje malsin edhe ngopjen e të prume, me qëllim që me ndje pak po tham kështu urin. Ani nuk po tham edhe me, me urit derin atë masa me fillu edhe edhe me nadhimt koko ose barko ose trupi, po edhe jo derin atë pik sa në, me, me nadhimt barko nga ushqimi te për njiftarë edhe në sëfer. Andaj duhet me pas kujdes se pastaj s'po mund mi me fal sabahun, s'po mund mi me fal taravin nga ushqimet të e tepruara. pika 7 është humbja e kohës e, pa nevojë. Kohën po humbim normal pa nevojë agjëruesit shpesh e ke na nuk kemi kohë për ta humbur kurrë e në veçanti nuk kemi kohë për ta humbur në Ramazan. E tre pika duhet kushtoj rëndësi që të mos e humbim kohën, ajo ja është para iftarit ku Allahu Azza i liran robër nga xhehenami ku Allahu është bukuran xhennetin për besimtarët ku Zoti xhaleshanu lëvdohet para melaçeve me ata agjërues po ashtu Allahu i pranon duat para iftarit kur ulën besimtarët në sofren e iftarit edhe bëjnë dua pra para iftarit në som kohën e dytë para syfyrit ku Allahu xhaleshanu zbret në qiellin e kësaj bote dhe thot kush kërkon falje ta falë kush kërkon lyp diçka të jap kush më lutet ja pranoj lutit e tij prandaj besimtarin këtë koh, është koha ku nuk refuzon duat pra para së fyrit le të lutet mundet, pashtu edhe pas namazit sabah deri në lindjen e diellit, edhe kjo është koha kur bëhen dhikrim mëngjesit, mundësisht mundësisht me pas kujdes, do të me prit edhe me bën dua deri në lindjen e deri në lindjen e diellit, pastaj normal me fal edhe namazin e duhas. Të an pjesa e parë disa prej këç kuptimeve të agjëruesve, inshallah taala në legjëratën tjetër ose në qëllën tjetër do t'i përmendim edhe disa, disa të tjera. Velhamdulillahi, Rambil Alemin, Assalamu alaikum wa rahmatullahi.